Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot shënohet 24 vjetori i fillimit të sulmeve të NATO-s ndaj caçeve ushtarake policore serbe. 24 vjet më parë NATO ndërhyri për të ndaluar gjenocidin e vazhdueshëm të kryer kundër popullit të Kosovës. Pas 78 ditë të sulmeve, bombardimet janë ndërprerë më 10 qershor 1999 me miratimin e rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ndërhyrja e NATO-s kishte mundësuar edhe kthimin në shtëpitë e tyre të më shumë se 800.000 refugjatëve, personave të zhvendosur brenda dhe jashtë Kosovës. Më 12 qershor 1999 filloi vendosja rreth 50.000 ushtarëve nga 36 vendet botës, prej të cilëve 30.000 ishin nga vendet e NATO-s. Sot, 24 vjet pas, trupat paqëruese të KFOR-it janë në numër më të vogël. Ata janë të vendosur në pjesë të ndryshme të vendit tonë. Pak ditë pas arritjes marveshjes për planin evropian mes Kosovës dhe Serbis në Ohër, nga shtetet e bashkuara të Amerikës vjen një sinjal se mund të ketë lëvizje nga 5 vendet mos njose të BE-s në raport me Kosovën. Këtë ka bërë të ditur sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken gjatë adresimit në një seans dëgjimore para Senatit. Me gjitha të a i theksoj se njohja e Kosovës nga Serbia është një qështje tjetër. Kjo marveshje përsëri është diçka që në fakt na vën në rrugë drejt njohjes nga këto vende. Tani për Serbin kjo mund të jetë një çështje tjetër për ca kohë, por nëse ata arrinë në një marrëdhënie të normalizuar, mendoj se kjo do të kishte efekt shumë pozitiv dhe mendoj se në fund do të arrijmë atje. Por për 5 vendet që ende hezitojnë ta njohin Kosovën, fakti që të dyja vendet tani kanë arritur këtë marveshje dhe duke supozuar se do të zbatojnë atë, mendoj se do t'i shtyjë këto vende drejt njohjes. E pas deklaratës Blinkenit, kryeministri Albin Kurti ka pranuar një telefonat nga këshilltari special i sekretarit amerikan Derek Chollet. Ata folën për takimin e nivelit të lartë politik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian e që mbajt në fundjavën e kaluar në Ohër, dhe për ujdin e arritur për aneksin dhe zbatimin e marrëveshjes bazë sipas propozimit evropian të mbështetur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Chollet e uroi Kurtin për marrëveshjen pas negociatave të gjata dhe të vështira, derisa kryeministri e falenderoi zyrtarin amerikan për mbështetjen dhe rolin e SBA-s gjatë gjithë procesit. Për bisedën që ka pasur me kryeministrin Kurti, ka shkruar edhe zyrtari i lartë amerikan, i cili ka thënë se me marrëveshjen e Ohrit, Kosova është më afër se kur të ardhmës evropiane. E përfaqësues i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell në një adresim para medjave, tha se çdo përpjekje për ta vënë në dyshim marrëveshjen është e kot, pasi për të është arritur ujdi. And let me say that any attempt to question the agreement is futile. Çdo përpjekje për të vënë në dyshim marrëveshjen është e kot. Marrëveshja u dakordua. Ajo duhet të zbatohet dhe nuk ka vend për zgjedhje. Është një etër dhe e tillë duhet të zbatohet në mënyrë holistike, ndërsa ne do të ndjekim nga afër se kush po e zbaton dhe kush nuk po e zbaton, dhe unë do t'i këshilloj ata që të mos drejtojnë gishtin tek askush, por ta bëjnë punën e tyre. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere mban mbledhjen e radhës ku do diskutohet rreth bordit drejtues të fundit të kursimeve pensionale të Kosovës. Për këtë janë ftuar guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Fehmim Mehmeti, auditoria e përgjithshme Vlora Spanca, ministri i financave Hekuran Murati dhe Ardian Zalli, drejtor menaxhues i Trustit. Po ashtu në këtë mbledhje do të bëhet shqyrtimi i listës së kandidatëve për plotësimin e pozitës së guvernatorit të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës.
E bordi i zyrës së regulatorit për energji në mbledhjen e mbajtur të entën ka vendosur për shtrejntim të çmimit të energjisë elektrike. Ky shtrejntim do të jetë për 14%, kurse tarifat e reja të energjisë do të aplikohen nga data 1 prill. Ish-ministri i ekonomisë Saki Shatri tha se nuk ka qenë nevojshme që çmimi i energjisë elektrike të rritet dhe se kjo do të prek shumë qytetarët e vendit. Sipas tij, kostoja e prodhimit të energjisë në Kosovë prej 30 euro megavat është e favorshme dhe për këtë nuk ka nevojë të rritet çmimi. Ai kritikoi edhe politikat e qeverisë së Kosovës, karshi politikave ekonomike, duke i cilësuar ato si të gabuara. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, miropafshim.